Presidenti Ilir Meta dekretoi datën 13 tetor për zgjedhjet vendore në vendin tonë, por qeveria nuk ndalet për zhvillimin e zgjedhjeve me 30 qershor. Kështu pas ditën e sejntës, kanë bërritur në shkollën profesionale Arben Broci materialet zgjedhore. Në këtë shkollë u vendosin materialet të KZAZ-ve 2 dhe 3, më herët Partia Demokratike kishte paralajmëruar një protest para Pallatit të Sportit dhe ashtu ndolli. Në këtë protest, ishte i pranishëm dhe ish deputeti Flamur Noka, që tha se do të jemi në protest deri me datë 2 korrik. Ne jemi protest nga sot deri me datë 2. Partia Demokratike ka njoftuar policinë, kështu që protesta jonë do të vazhdoj kudo. Këtu, në çdo rrugë, në çdo rrugëzë të qytetit, nga mëngjesit deri në darkë. Çdo ditë. Faleminderit. Por më pas, mbështetësit e opozitës së bashkuar u zhvendosën tek shkolla Arben Broci. Protesta ishte qetë dhe pa incidente edhe në këtë zonë. Në përfundim të saj, kryetari i Partisë Demokratike Shkodër Gjevdet Amuli tha se zgjedhje me 30 qershor nuk do të ketë dhe se Rama kërkon të fitojë zgjedhjet më dhunë. Qytetarët e Shkodrës sot kanë dalë të protestojnë në mënyrë paqësore në dy prej qendrave në dy prej zonave të KZAZ-ve, te dyshi dhe te pesa. Protesta ka kanë krejt paqësore, protesta është shoqënuar me disa panterola me shkrime në ta se çka kërkojnë protestuesit. Rama ik, Rama me 30 zgjedhje nuk ka, me 30 qershor zgjedhje nuk ka. Pasi ky kryeministër është i padyshueshëm jo vetëm nga qytetarët e Shkodrës, por nga qytetarët e të gjithë Shqipërisë, pasi ky është duke thyer ligjet, dekretet që kanë zgjedhur presidenti, që nga data 8 që ka shpallur presidenti që zgjedhje nuk do të ketë me datën 30 qershor. Pasaj është shënuar edhe me dy deklaratat e tjera dhe sot në përmyllje a i ka lanë edhe deklaratën përmyllëse ku ka shpallur edhe datën e rejtë të zgjedhjeve datën 13 tetor. Që që është kete qartë që këj kryeministër do në të maj me lunë, do në të maj me lunë, do të fitoj zgjedhjet me lunë, do të hyjë në garë me një garus duke ditë se këj do në të vjedhë dhe të instaloj edhe njëherë komunizmin modern në Shqipëri. Duhet të falenderoj të gjithë qytetarët e Shkodrës që protestuan sot në mënyrë paqësore, duke shprehur paknajsinë e tyre në mënyrë të heshtur, duke mos folur, duke mos bërtitur, duke diftuar se Shkodra është djepi kulturës, është djepi dijes, prandaj duhet të falenderoj të gjithë ata protestues që morën sot pjesë në këtë protestë. Protesta opozitës është transmetuar live në televizionin Rozafa, ashtu si dhe protestat e tjera dhe ngjarjet politike të ndodhura së fundmi në Shkodër, në prag të zgjedhjeve vendore të 30 qershorit.